Përmes një informimi të përgjith mbi situatën e shkaktuar nga iftoti atësartë në mbarë vendin dhe masat e mara për të përbaluar vështirësit, emergjensat civile njoftojnë se pavarsisht në dërprerje sëreshjeve të dëborës. Ka ende aksë e rukore në përfshatrat e njësive administrative të zonave të thella malore, kënë nuk janë hapur plotësisht. Me gjitha të firmat kontraktore po punojnë me forca dhe mjetën a akset rrugore problematike, në ndërko furnizimi me energji elektrike ka qenë gjithashtu me ndërprerje në zonat e thila, sepse për shkak të ngricave, specialistat e oshes e kanë të vështirë lëvizjen me mjetë. Sa ju përket akseve nacionale, ato janë plotësisht të kjarkulueshme si pas emergjensave civile, ndërsa vetëm në ndonjë segment ka nevoj për përdorimin e zingjirve. Punojnësit e emergjensave, policia e shtetit dhe të gjitha strukturat e angazhuara për përbalimin e situatës gjende në teren, për t'ju gjendur pran qytetarëve e mjetëve në vështirësi. Ndërko edhe parashikimet e sinoptikëve lënd të kuptohet se situata e rënduar nga temperaturat e ulta do të vjoj. Të gjitha akset rrugore nacionale janë të kjarkulueshme me zingjirë. Në rrugën e kombit pëpunohet me mjetë e borë pastruese për pastrimin e saj nga bora dhe akulli akset kukës has tropoj dhe tropoj qafë morin, qarkullimi kryhet me zingjirë. Në një reagim në rjetin social Facebook, rrëth mes ditës së kësaj të djele, kryetari i partiz demokratike Lulzim Basha ka shkruar në lidhje me shtyrien e fillimit të mësimit në përshkolla, që si pas ti bëhet përshkak të tëftotit dhe jo gjendjes gripale. Shkollat ku mësojnë pjesa më e madhe e fëmijeve janë pangrohje, pa gjama dhe akull tëftot, ndaj reziku i vërtet për fëmijet janë temperaturat e këtyre ditave, shkruan në fillim Basha, i cili shprejet se gripi është ë i që mund të shkaktohet nga mungesa e kushteve minimale në shkolla.